Përfaqësuesit e Departamentit të Shëndetësisë në Partinë Demokratike, Albana Vokshi dhe Gazmend Guduzi ishin në qendrën shëndetësore në Kamëz për të monitoruar masat e marra për mbrojtje nga koronavirusi. Vokshi u shpreh se pas monitorimit kishte konstatuar se qeveria nuk kishte marrë asnjë mas për personelin mjekësor të kësaj qendre, që sipas saj trajton 200.000 pacientë. Jam këtu me doktor Koduzin si pjesë e grupit të punës që ka ngritur kryetari i Partisë Demokratike Zoti Lulzim Basha për të monitoruar ditë pas dite, hap pas hapi situatën në lidhje me koronavirusin. Të gjithë tashmë jemi të ndërgjeshëm që Shqipëria është në një rrezik potencial për mbritjen e koronavirusit, pasi shteti fqinj me të cilin kemi shumë shkëmbime humane në pjesën e pacientëve të sëmurëve kronik, por edhe ato të urgjencës, që do të thotë që numri i pacientëve, po edhe familjarëve të tyre që mbrinë në këtë qendër në ditë është shumë i lartë. Pas shpalljes të grupit të punës nga ana e kryetarit Zotit Basha, kanë ardhur me qindra telefonata, mesazhe tek antarët e grupit të punës, por edhe në Partinë Demokratike, si nga qytetarë, ashtu edhe nga mjek dhe personel të qendrave shëndetësore, mjek të urgjencës kombëtare, por edhe mjek të QSU-s. Qetësimi i tyre është që nuk është marrë asnjë mas nga ana e qeverisë për pajisjen dhe me mjete elementare. Neve vajtëm dhe biseduam me disa mjek të kësaj qendre shëndetësore, pam vetë situatën, nuk janë pajisur deri më tani, as me doreza, as me maska me standarde të OBSH-s, as me dezinfektant, praktikisht mjekët dhe stafi mjekësor i qendrës shëndetësore, jo vetëm i kësaj qendre, po i gjithë qendrave shëndetësore në Shqipëri, por edhe stafi mjekësor i gjithë spitaleve në Shqipëri, po edhe i urgjencave, praktikisht është në mëshirë të fatit. Qeveria po bën propagandë. Mjeku është kontakti i parë me pacientin, është ai i cili mund ta marrë virusin i parë dhe mund të rrezikojë jo vetëm jetën e tij, por edhe jetën dhe shëndetin e familjarëve të tij, po edhe të pacientëve, sepse mund të jetë bartës. Jo vetëm kaq, por një gjë shqetësuese është ne u informuam që dje për shembull, kjo qendër shëndetësore nuk ka pasur ujë 24 orë. Mendoni pak një qendër shëndetësore të cilës qeveria nuk i siguron as ujin. I vetmi njoftimi i qeverisë është lani duart, por në mungesë të ujin, si mund të bëhen vizitat, si mund të mbahet higjiena e një qendre shëndetësore?